ose ta kujtoj pak momentin e puthjes tuaj, i puthjes së parë tuaj, nga mbështypen ka qënë përgjat një loje, ka dore, loja, Engjëj edhe Dja. Po, më duket, e kemi këtë moment, sa për ta sjell pak atmosferën dhe për ta kujtuar këtë çast, i cili ishte vetëm momenti i parë i rifillimit të kësaj historie. Neve nuk ishim couple. Aty... Tu thriakulli! Po, aty është letësisht e kuptushme që ne edhe pse ishim prej shumë muaj të ndarë, domethënë, ajo puthje ishte vërtetim që ndjenja tona kur nuk u ndan. Absolutisht, ja. Një histori e bukur e cila le themi e gjeti zhvillimin e vet aty brenda. Çfarë do të ndodh tashmë me ju? Cilat janë planet tuaja nga ky moment që keni dalë? Planet tona ne po shijojmë 24/7 edhe këto ditë sepse kemi këto intervistën e parë që kemi nderin ta kalojmë te ju. Edhe për ne ishte kënaqësi që ju kishin sot. Ju kemi parë gjithmonë nga ekrani të gjithë dhe ju shihnim këtu ishte ndryshe. Shumë faleminderit. Do jemi këtu këto ditë për çfarë do. Në finale, besoj të finale, patjetër shumë emocione. Do shijojmë ato emocionet, do i përjetojmë edhe një herë të fundit aty bashkë me ish konkurrentët dhe ata që finalistët dhe fituesin dhe me gjithë stafin e klanit që është i mrekullueshëm. Për sa i përket fituesve me që jemi këtu, pastaj vazhdojmë edhe me planet tuaja. Çiftet që janë aty, ju pak a shumë, ju dini tashmë cilët janë. Cili mendoni se do të jetë fituesi mes tyre? Urojmë shumë nga zemra. Që fituesit të jenë Arlindin edhe Ueda, sepse i kemi përjetuar brenda vilës edhe, si që tha më para, shpresojmë që kjo finalja të jetë vërtet në bizotrimi dashuris të vërtet edhe të fort. Ne... Dhe mendoni që është qifti i tyre që ka dashurin më të vërtet mes të gjithve. Po, mendojmë se qifti i duhur, qifti me i dashuruar, duke marrë nga gjesti me i vogël që do të bëjë një qifti një tjetrit dhe dhe të gjeste më të mëdhaja, ato dy nuk lejojnë asë një gja që të bjerë poshtë, sepse janë djenjët ato që ndërhynë të gjithë shka. Kështu që ne ja urojmë e zemër, a i shumë sa në qofë se ishim ne dhe ata në dy, le themi, kandidatet për triumfin e dashurisë, kushdo që ta fitonte, ne do ishim në mënyrë të barabartë të lumtur. Ok, ja, këndvështrime, se se cili ka të preferuarit e vetë. Nëse do të kishit fituar juve, ato 50.000 euro, qëpër do të kishit bërë me to? Kishit menduar një plan para prak? Nuk kërë se menduar. Pra do t'i kishit bashk, do t'i shpenzonit bashk, do t'i bënit diçka të për bashkët? Pa tjetër që do ishte bashk, sepse qysha në ndjenja tonë janë të bashkuara, do ishte dhe ajo bashk, po nuk është se e menduam do njëra se nuk në interesoj kur, se nuk është diçka që ne kemi shumë të nevojshme, të themi shu, triumfin për ne është triumfi dashuris, jo triumfi monetar. E qartë. Kështu që bashkë me dashurin tuaj për dore, do të shkoni në Londër, do të shkoni në Londër, besoj, do të rifilon jetën tuaj atje. Në punët aktuale që keni? Këto janë planet fillestare, po tani në qofë se del diçka tjetër rrugës, diçka me mirë ose me joshëse, të dy jemi shumë të lumtur që të panojmë ndonjë ofertë. Nuk e dim se për çfarë. Pra nëse do të vinë një ofertë këtu në Shqipëri për shembull, mund ta vlersoni si? Po, do ta vlersoja nëse ishte edhe kjo pranë meje. Se ndoshta s'ka kuptim. Të dy bashkë. Po, të dy bashkë. Bashkimi po fuqin. Po. Në lidhje me jetën tuaj dashurore keni një plan, do të jeni gjithmonë bashkë tashmë, domethënë çdo lëvizje bëni në çift, do të keni bërë një plan bashkëtese apo plane të tjera apo është herët ende se ka nevojë për kohë? Si me ndoni? Ne si fillim të një, kjo është njofur me disa nga antarët e familjes time, të djelën do një femun me mamin e Gjesikës e familjarët e saj. Në vijim do një fet kjo me familjarët e mi, si që është mami dhe babi dhe familja e ngusht. Pasaj nga ty e tutje, do kemi plane në Londër që të ndëshojmë ato bëndbanimet, edhe të kemi një bëndbanim, jo dy të një. Pasaj dashuria triumfoftë. Ka qënë kashë vështirë, të me thënë, që ne të arrinim, që të gjenim këtë rrugtimin e përbashkët, që tani nuk delejojmë kur në kurës më që të ndahemi. Ja, vleti kjo eksperiencë juaja në Love Island Albania, si me ndoni? Absolutisht që po, sepse si që kemi shperë edhe disa raste kër ishim brënda në vilë, situatat aty brënda janë situatat të veçanta që ti përjeton. Ti Jessica, kur hyre ti e dje që ishte dhe nisi aty, apo jo? Unë e dje që dhe nisi. Ti hyre me qëllim për të takuar atë? Jo. Jo. Jo, kur unë hyra brënda në vil, atëre unë dje që dhe nisi ishte
në vil, sepse kur doli teaser video, unë i njofa tatuajet që a i ka këtu të krau. Edhe i shkryta produksionit, thash, ua, nuk kam mundësi. Thash, dua të jem e qartë, të sjaroj një diçka, sepse nga video kam njohur një qunë, që unë e njohë jashtë. Edhe produksionit më falemderovi që unë i vura në njohje. Pastaj unë pata disa problemet e mia, sepse unë e kisha për të futur që në fillim, tek 10-ja e parë, do me thënë, por nuk munda që të hyja, edhe nuk dija a Denisi do ishte pjestari i vilës, unë thjesht e kisha parë një pjesë të trupit të Denisit. E qartë. Edhe... Në spote? Në spot, po. Pastaj ndodhi që Denisi hyri si bombshell, ndërko unë i kisha zjedhur ato problematikat e mia shëndetsore, edhe pata një kontakt me produksionin, që më thanë gjësi ka dyrë ti këtë hapur apo të duash. Ke të drejtën të ndë, që të marrësh pjesë edhe ti nëse dëshirë. Po, unë aty hyra me mendimin që rrugtimi im me Denisin kishte mbaruar. Kishte mbaruar si thjesht sepse isha një vajzë lënduar, edhe personin që unë e doja ka shumë, nuk kisha më mundësi që të rria me të. Edhe produksionin, do më thanë i thash, nuk është aji ndër personat ku unë dua të përqendrohem. Por si që kam shprehur shumë herë, një situatë kur nuk mund të përshkruash, por nuk e përjetove. Unë kur futa aty brenda edhe pash sy të këti, vetëm unë e di rrahjet e zemrës time se si po shkonin. Dhe vazhdimi dihet praktikisht gjithë historia se si shkojnë. Unë ju uroj të dyve, pashi dashuri pa fund në jetën tuaj, uroj që të zjas për gjithmonë dashuria juaj, edhe uroj të shojmë dhe finalen tuaj, ato tjetërën, dhe natyrës tjetër, që me sigurit do të këtë ajo interes, edhe kur të ndodhi, pse jo, edhe t'ju kemi tuftuar në studio ndoshta, gjatë rukëtimi tuaj. Ishte kënaqësi veçantë që pata sot në studio. Shumë faleminderit. Përgjime dhe njerë, për gjithka keni dhënë në Love Island Albania, që një prezentim shumë i miri të dyve, shumë të njëtos, edhe ishë përblujer sigurisht me fitoren më të rëndësishme në jetë. Faleminderit dhe uroj më të mira të dyve. Faleminderit për shumë të dyve në sot. Kemi publicitet, kemi pas pak. Faleminderit.